A je vajza e babit ti apo je vajza e mamit? Ja po ta ndryshoj pyetje. Jo, mos ma ndrysho. Jam menduar dhe nuk e di ku jam, por me babin, për babin bëjmë më shumë. Me mamin gricemi pak të dyja, kurse me babin, po tjetë, me babin shkoj direkte, nuk e mendoj dy herë. Bëjmë më shumë, nuk e di pse, ndoshta jam vajza e babit dhe se kam kuptuar. Tani, unë që nga dita që të njohë, ne kemi folur shumë për prindrit e tu, për pa. Familjen tënde që ka qenë gjithmonë protektive kundrejt teje, edhe fal familjes që ti ke, je kjo që je sot, se sigurisht kanë rritur një vajzë shumë të mirë. Faleminderit. Do t'i thuash diçka babit sot? Babit, do t'i them që e dua shumë, mund t'kem gabuar, mund t'kem lënduar, por gjitha këto nuk i kam bërë qëllimisht për të lënduar babin. Unë kam lënduar dhe veten, por i kërkoj falje çdo që ata e kanë prekur gjithmonë, e kanë prekur pa dashje, jo me qëllim. Më fal babi, dhe të dua shumë. Besoj që çdo prind do donte ti dëgjonte këto fjalë. Ne asnjëherë nuk e kuptojmë kur i kemi lënduar prindrit tan, por as ata nuk na e thon. Jo. Absolutisht jo.